Përshëndetje të dashur nxënës. Nga lënda e gjuhës Shqipe, për klasën e 6, sot do të mësojmë njësinë mësimore, lexojmë dhe analizojmë tregimin Djali dhe Deti i autorit Nasi Lera. Rezultatet e të nxënit për orën mësimore. Lexon tregimin pa gabime. Analizon përmbajtjen e tregimit. Gjen mesazhin e tregimit. Fjalët kyç, djal, det, frik, simbol. Burimi, leximi letrar 6, autor Rita Petra Gjevat Syla, faqe 33. Të dashur nxënës, ç'është frika? A është normale që njerëzit të kenë frikë? Nga çfarë keni frikë jo? A ka ndodhur që t'ju ketë kaluar frika që keni pasur nga diçka? Si e keni mposhtur frikën? A ka ndonjëri prej jush frikë nga deti? Çfarë ndjesish ju ngjall deti? Atëherë të dashur nxënës, ju sot do të mësoni tregimin Djali dhe Deti nga Nasi Lera. Nasi Lera, 1924, tregimtar dhe romancier, lindi në Korçë ku mbaroi shkollën fillore dhe të mesme, ndërsa studimet e larta i kreu në Universitetin e Tiranës në degën Gjuhë dhe Letërsisë Shqipe. Ai tërhoqi vëmendjen e lexuesve dhe të kritikës që në tregimet e tij të para për nivelin e tyre të lartë artistik. Ka punuar si arsimtar dhe më pas redaktor. Ka botuar vëllimet me tregime, Bora e fundit, Ditë nga ky shekull, Era e pishav, e tjerë, romanet, Orët e qytetit të vogël, Të jetosh kohën, Gjaku i prillit, e të tjera. Të dashur nxënës, lexojmë një pjesë teksti nga tregimi Djali dhe Deti. Kur u zgjua, dëgjoj zhurmën e dalgve, po nuk u besoj veshve. Ju duk sikur ishte në ëndër. Në ëndrat e ti, Deti e kishte bërë vazhdimisht atë zhurmë. Djali vështroj pishat. Pishat lëkundeshin. Qenë ka prishur me të vërtet moti thaj dhe, si hëngri mëngjes, doli nga vila. Deti, djali vrapoj drejt plajit, askush nuk lahej atë det. Kishte shumë dalg. Ato ndeshni njëra tjetrën dhe treteshin në breg. Djali shkoj deri te trungu i kalbur dhe qëndroj atë. Vështron të dalget dhe nuk e dinte përse kishte ishte gëzuar atë shumë. Gëzimi po i fashite nga dalë, gjerë se e la fare. Djali e ndjeu veten të vetmuar e të braktisor, kurse deti ishte atë pranë, si ditën e tretë të pushimeve, tër dalgë. Djali e pushtoi përsëri paniku i asaj dite. Hodhi sytë mos shete në po lahej njeri, apo jo atë mëngjes. As njeri. Era ngritë rërën e plazhit të shkretë dhe përplaste pas kabinave dhe drurve. Pishat lëkundeshin si në një valle të vrollshme. Deti vinte deri te këmbët e djalit dhe aty fashitej, sikur tallej. Djali u zhvesh dhe hyri në ujë. Uji ishte i ngrohtë nga ditët me diell. Dallgët ju përplasën në gjoks dhe djali u zhët.
Notoj zhytas derisa nuk qëndron të dot dhe doli mbi ujë. Ktheu kokën nga bregu. Mbi trungun e kalbur zbarnin këmisha dhe kanotjeri ati. Mendoj të kthehej, po ndroj me njëherë mendje. Ai filloj të noton të duke qarë dalgët. Ai vetëm tha se do të luftante, dhe do të luftante me një det më të madh se deti i ditës së tretë. Se kishte ikur larg, shumë larg. Dalgët sikur nuk donin që ai të delte në breg, e sikur u bën më të mëdha dhe më të shpeshta. Nuk duhet të mendoj se mund të mbytem, tha përsëri. Ishte lodhur shumë kur mendoj kështu. Megjithse, notonte, ndonë se nga dalë. Dalgët e pengonin dhe sikur e tërhiqnin prapa. Djali vazhdonte të notonte, duke nxjerr kokën për të mbushur me ajë ritmikisht. Megjithse po e priteshin forcat, ai ndjente një gëzim që nuk e kishte provuar deri atëherë. Ai e dinte se, po t'i mposhte sot detin, dhe panikun do t'a donte shumë detin pranë pishave të divjakës, dhe veten e tij. Te bregu, pa trungun e kalbur dhe diçka të bardhë që kishte qëndruar si për ti. Ndo një pulbardh, mendoj dhe harroj se ato që zbarnin ishin kanotjera dhe këmisha. Djali daloj se ajo që zbartin mbi trungun e kalbur nuk ishte pulbardh, por ishin kanotjera dhe këmisha e ti. Edhe pak, tha, edhe shumë pak më kam betur. Aty pran ishte dhe pylli me pisha. Ishte aq pran. Ai u dha krave dhe, kur nuk ishte më forcë, lëshoj këmbët poshtë. Uji i goditi shpinën dhe djali kuptoj se kishte mbërritur. Në breg doli duke u rrëzuar dhe duke u ngritur. Dhe u përplas mbi rërën e lagur. Qëndroj pa lëvizur. Ju duk si kur qëndroj gjatë. Kishte humbur idenë e kohës, kur u përmend e ndjeu se po çante, ishin lot krejt të ndryshëm nga ata që kishte derdhur deri atëherë. Djalit nuk i erdhi turp që po çante. Pastaj u çua, mori këmishën dhe kanotjerën dhe u nis për në vilën e pushimit. A ju pëlqeu të dashur nxënës? Sigurisht, tani kemi fjalorin. Fjala, fashit, fashita, fashitur. Bëj që të pëshoj atë resht dal nga dal, një pun, një veprim, a diçka tjetër që është në lëvizje, a në veprim. Shuaj dal nga dal, fashit zjarën. Kanotjer, kanotjera, emri gjinis femrore, shëms kanotjerat. Veshje e brendshme hollë prej pambuku, pa mëng e pa jak, që vishet, kanotjere bardh. Dalg, dalga, emër i gjinis femrore, shëms, dalgë, dalgët. Valje madhe në det, në liqen, që lëviz me vrëll. Dalg të fuqishme, dalgët e detit. Panik, paniko. Frike e madhe e papërmbajtshme që zën një njeri a që përhapet me një herë në një turm, shpesh pa shkak ose pa e ditur arsyen. I zuri paniko, mos bëni panik. Angth, angthi, emër i gjinis maskullore, shëms, angthe, angthet. Ëndër e rënd, gjatë të cilës na duket sikur na zihet fryma dhe tronditemi ose trembemi. Ankthi rënd, gjum me ankth. Sigurisht, në qovë se kene dhe ju ndo një fjalë që nuk e kuptani, e shfrytëzoni fjalorin. Këtë tregim është marrë nga libri Vepra të zgjedhura të shkrimtarit Nasi Lera. Autori rrëfen në mënyrë të figurshme për ballin e parë të një djali me valet e jetës. Djali ndjen se nuk është fëmijë, por i rritur. Fjala det,
Këtu ka kuptimin e fjalës jetë dhe fjala dalgë nënkupton vështërsitë e jetës. Puna me tekstin. Pyetja. Çka vuri re djali kur u zgjua në mëngjes? Mendoni të dashur nxënës. Çka vuri re djali kur u zgjua në mëngjes? Djali kur u zgjua në mëngjes, dëgjoi zhurmën e dallgëve të detit, por nuk u besoi veshve. Ju duk si kur ishte në ëndër, sepse në ëndrat e ti, deti e kishte bëra zhurmë vazhdimisht. Çka vendosi të bënte ai më pas? Djali më pas vështroi pishat, pa motin e prishur, dallgët dhe asnjëri nuk po lahej atë ditë. Ndërsa ai vetë vendosi të lahej. Pse djalin e kapi paniku? Pse djalin e kapi paniku? Djalin e kapi paniku sepse kishte notuar shumë larg dhe ishte një ndjenjë e frikshme që ai po lahej në atë të trazuar vetëm. Pra se tham edhe më herët që askush nuk lahej në det përveç këtij. Pra ku asnjëri nuk po lahej atë det, ai vendosi të luftonte me dallgët e detit, edhe pse nuk e dinte a do t'ja delte apo jo. Çfarë pa ai nga larg në breg? Çfarë pa ai nga larg në breg? Në breg pa trungun e kalbur dhe diçka të barë që kishte qëndruar si për ti. Ai mendoj që ishte ndonjë pëlbardhë dhe kishte harruar që ato që zbarnin ishin kanotjerja dhe këmisha e ti që i kishte lënë kur ishte futur në ujë. Si mund të arrinte atje? Pra, si mund të arrinte atje? Në breg është fjala. Ai mund të arrinte atje vetëm duke notuar e mos të mendonte se mund të mbytej. Ai notonte me të gjitha forcat. Përse djali lufton me detin? I duket si një ëndër, si një keqe që do ta mund apo si një dëshirë që do ta arrijë? Sigurisht, si një keqe që do të lufton për ta mundur. Si mund të mposhtet frika? Lehtë apo me vështërsi? Si mund të mposhtet frika? Lehtë apo me vështërsi? Pra, të dashur nxënës, mvarësisht se nga se kemi frikë. Me gjak ftohtësi, me gjak nxehtësi, me guxim, me ankth, me shpresë. Pra, mvarësisht nga se kemi frikë, edhe e mundim frikën, dikush mund ta mposht pra ma lehtë, dikush ma vështirë, me vështërsi. Por, kuptohet, frika mposhtet me gjak ftohtësi, me guxim dhe me shpresë. Çfarë ndjeni për djalin gjatë leximit? Çfarë ndjeni për djalin gjatë leximit? Merak, dashuri, simpati, zili, frik, admirim. Do t'i zgjidhni këto se çfarë ndjeni për djalin gjatë leximit.
Në ekran keni të paraqitur një skem ku fjala kryesore është fjala djali. Djali i guximshëm, i friksuar, këmbëngulës dhe i lumtur. Pra ka marrë guximin të luftoj për ta mundur frikën. Sigurisht ka pasur edhe momente sa ka qenë edhe në ujë ku ka ndje frikë. Por ai ka qenë këmbëngulës në mposhtjen e frikës dhe në fund e arrin atë dhe del duke derdhur lot gëzimi, në fund pra del i lumtur, sepse i arrin qëllimit. Simboli. Në këtë tregim, deti, përveç kuptimit të parë, merr edhe një kuptim tjetër të figurshëm. Fjalën deti, ne mund ta zëvendësojmë me fjalën jetë. Jeta është si një det, herë qet dhe herë me dalg. Ka raste kur ajo përballohet lehtë, por ndodh që të përballohet edhe me vështirësi. Djali është në një moshë të tillë kur i shfaqet dëshira të ndjej se është i Zotit ta përballoj me krahët e vet jetën. Pra, ai mund të quhet tashmë i rritur. Kuptimi i dytë që merr fjala det në letërsi quhet simbol. Edhe në jetën tonë, hasim shpesh fjalë që përdoren me kuptim të figurshëm. Për shembull, fjala flamuri shënon jo vetëm pëlhurën e ngjyrosur në një shtizë, por nënkupton kombin që ka atë flamur. Pra është simbol i kombit. Plumbi është simbol i paqes, dhelpra është simbol i dinakris. Simboli është formë e zëvendësimit të fjalëve, përdor fjalë apo shenja të cilat janë të njohura për kulturën njerëzore dhe letrare. Mesazhi i tregimit. Nëse ne do të amposhtim friken, atëherë do të bëjmë ballë të gjitha vështërsive në jetë. Pra, të dashur nxënës, nëse ne do të amposhtim friken, atëherë do të bëjmë ballë të gjitha vështërsive në jetë, pa marë parasysh se çfarë vështërsish na dalin në jetë. Djali në pjesë mund të jetë se cili prej nesh në jetën e përditshme. Prandaj, edhe autori nuk i ka vënë emër personazhit kryesor. Detyrë shtëpie. Gjejnë gjajshmëri dhe dallime mes djalit dhe vetes. Pra, do t'i shkruanin gjajshmërit dhe dallimet mes djalit të personazhit të nasi lerës, pra të këtij tregimi dhe vetes tënde. Të dashur nxënës, kjo ishte njësia për tregimin djali dhe deti nga autor Nasi Lera. Mirëmbeçi e suksese!